Çka do lloj posti tjetë? Duhet vehet njeri që e meriton atë post. E profeti alayhi salatu wasalam ka pas zgjedhje, ka pas shokët e vet, më të ngushtë, ka pas familjarët e vet. Mirë po profeti alayhi salatu wasalam e ka vu Bilalin radiallahu anhu të rasti ezanin dhe kjo është mësim shumë i madh. Kjo është mësim shumë i madh për gjithë ato të cilët i ka myt nepotizmi. I ka myt nepotizmi, pse? Ti je imi, ti je vlla im, ti je shoku im, ti je kështu dhe të vendosim në këtë post. Me njoftshmëri, në Islam nuk hecet me njoftshmëri. Në Islam hecet me zotësi, je i zot. Je i zoti ta mash atë punë, ta bësh punën si duhet. Dhe profeti alayhi salatu wasalam shumë qartë thot, Allahu e don një njeri, e don shumë një njeri, i cili kur e merr punën mundohet ta bëjë në mënyrë më perfekte. Mundohet ta bëjë në mënyrë më të mirë. E profeti alayhi salatu wasalam këtu na mëson që çdo kush duhet të caktohet në vendin që meriton. Prandaj një prej sahabëve kur i ka thënë profetit alayhi salatu wasalam, ja Rasulullah, më vendos fulan vendi. Të bëj një punë fulan vendi, ka thënë ti nuk mundesh ta bësh atë punë.